Në vargu 21 të surës El Azab, në surën 33 të Kuranit, Allahu thotë: Ju e kishit shembullin më të lartë, në të dërguarin e Allahut, kuptohet ai që shpreson në shpërblimin e Allahut në botën tjetër, ai që atë shpresë e shoqëron duke e përmendur shpesh Allahun. Pra Muhamedi është një shembull i mrekullueshëm i sjelljes për muslimanët. Unë sigurisht shpresoj që miqtë tanë musliman të mos e marrin këtë varg shumë seriozisht, sepse shkrimet e hershme muslimane bien dakord se Muhamedi u përpoq vazhdimisht që të kryente vetvrasje. Ai u përpoq të vriste veten aq shumë herë, sa që pa asnjë dyshim mund ta quajmë profeti i vetvrasjes ose lajmtari i vetvrasjes. Ka arsye të ndryshme që njerëzit vendosin për të kryer vetvrasje. Disa njerëz kanë probleme psikologjike që i shtyjnë këta njerëz të kryejnë vetvrasje. Disa të tjerë nuk kanë probleme mendore, por u ndodhin mjaft gjëra të këqija aq sa nuk shohin asnjë arsye për të jetuar. Disa të tjerë kanë arsye akoma më të ulta, si për shembull e bëjnë sepse ile e dashura. Ndërkohë në lidhje me Muhamedin ngrem dy pyetje. Pyetja e parë është pse u përpoq vazhdimisht Muhamedi që të vriste veten. Dhe pyetja e dytë është se çfarë na tregojnë tentativat e tij për tu vetvrarë për gjendjen e tij psikologjike. Le të lexojmë disa shkrime muslimane për betejat e vazhdueshme të Muhamedit me vetvrasjen. Në historinë e Al-Tabarit mësojmë se Muhamedi ishte vetvrasës përpara se të shpalleshin vargjet e para të Kuranit. Gjatë një prej pelegrinazheve fetare pagane të përvitshme që ai kryente, atij i u shfaq një shpirt dhe i tha: "Muhammed, ti je i dërguari i Zotit." Më pas Muhamedi vrapoi për në shtëpi tek gruaja e tij Hatixheja dhe i u lut asaj që ta mbulonte. Ai ishte kaq i friksuar saqë mendoi të vetvritej. Tek historia e Al-Tabarit, në vëllimin 6, në faqin 68 lexojmë: Ai, Muhamedi, tha, kam menduar që të hidhem nga një shkrep mali, por ai më shfaq, ndërkohë që po mendoja për këtë gjë, dhe tha, Muhamed, unë jam Gabrieli, dhe ti je i dërguari i Zotit. Pastaj ai tha, recito. Unë thash, çfarë duhet të recitoj? Ai më mori dhe më shtypi fort 3 herë deri sa isha gati pa frymë dhe plotësisht i lodhur. Pastaj ai tha, recito në emër të Zotit tënd i cili krijoi. Dhe unë e recitova atë. Pastaj shkova tek Hatixheja dhe i thash, kam qenë i friksuar për jetën time. Vini re se Muhamedi ishte vetvrasës në kohën kur Gabrieli filloi të shpallte atij Kur'anin. Gabrieli ishte shfaqur Muhamedit duke e tmerruar atë dhe duke e bërë që të mendonte vetvrasjen. Dhe pas kësaj ndodhie, Gabrieli i dha vargjet hyrëse të surës El Alak, të surës 96. Por Muhamedi donte që të vetvritej edhe pasi Gabrieli filloi që të shpallte Kur'anin. Si pas Ibn Ishakut, tek Sirat Rasulallah, biografia më e hershme e detajuar për jetën e Muhamedit, në faqin 106 lexojmë se Muhamedi dëshironte që të vriste veten edhe pasi filloi që të merrte shpallje, sepse ai besonte se ishte i pushtuar nga një frymë e papastër. Muhamedi në një makth pa një shpirt që e sulmon atë fizikisht dhe e detyron atë që të recitoj vargjet të Kuranit. Kur në fund ai ra dakord që t'i reciton të vargjet, shpirti që e sulmoi tha: Lexo në emër të krijuesit, Zotit tënd, i cili e krijoi njeriu nga një pikë gjaku e mpiksur. Lexo, Zoti yt është më bujari, i cili mësoi me anë të penës, i mësoi atë që nuk e dinte njeriu. Muhamedi tregon. Kështu që e lexova, dhe ai u largua prej meje, dhe u zgjova nga gjumi, dhe ishte sikur këto fjalë të ishin shkruar në zemrën time. Asnjë nga krijesat e Perëndis nuk ishte më e urryer për mua se sa një poet në ekstaz, ose një njeri i pushtuar. As që mund t'i shija ata, mendova, i miri unë, poet ose i pushtuar. Kurejshët nuk do t'a thonë kur për mua këtë gjë, do të shkoj në majtë të malit dhe do të hidhem poshtë që të vras veten dhe të gjej qetësi. Kështu që unisa për t'a bërë këtë gjë dhe pastaj kur isha në mes të rrugës, në mal, dëgjova një zë nga qielli që thoshte, o Muhammed, ti je apostulli i Zotit dhe unë jam Gabrieli. Pra Muhamedi mori shpalljet, por pas takimit me Gjibrilin, a i ishte i bindur se ishte pushtuar nga një shpirt i keq. Përderi sa a i nuk donte që fisi i tij ta merrte vesh se a i ishte i pushtuar, a i vendosi të vriste veten. Por Gjibrili e ndaloi. Gjithsesi Gjibrili nuk e përfundoi punën e tij, sepse Muhamedi e kishte zakon të përpiqej që të vriste veten sa herë që ndjehej i keq. Kur gruaja e Muhamedit, Hatixheja, pa se burri i saj ishte vetvrasës, ajo dhe kushëriri i saj, Baraka i folën dhe e bindën se ai nuk ishte i pushtuar, por ai ishte profet i Allahut. Por shumë shpejt Baraka vdiq dhe shpalljet papritur ndalen. Gjejeni pak se kush vendosi që të vriste veten. Le ta zbulojmë tek hadithi me numër 6982 i Buhariut. Por pas disa ditësh Baraka vdiq dhe shpallja hyjnore gjithashtu ndaloi për një far kohë, dhe profeti u trishtua aq shumë sa që morëm vesh se ai synoi disa herë që të hidhej nga majat e maleve të larta.
Dhe çdo herë që ai ngjitej në majtë një mali, që të hidhej poshtë, Gjibrili do t'i shfaqej dhe do t'i thoshte, o Muhammed, ti je me të vërtet i dërguar i Allahut, dhe pas kësaj zemra e ti do të bëje qetë dhe ai do të qetsoj dhe do të të kthejej në shtëpi. Dhe sa herë që periudha e ardhjes së shpalljeve bëhej më e gjatë, ai vepronte siç kishte bërë më parë, por kur arrinte në majën e malit, Gjibrili do t'i shfaqej përpara dhe do t'i thoshte atë që i kishte thënë më parë. Pra si që lexuam më sipër, Muhamedi përpiqej vazhdimisht që të vetë vritej. Sa herë që Gabrieli nuk vinte me shpallje të reja, Muhamedi ngjitej në mal për të vrarë veten. Çfarë mund të mësojmë në lidhje me Muhamedin prej këtyre pjesëve? Kur Gjibrili i foli atij herën e parë, ai vendosi të vriste veten nga frika. Pra kur Muhamedi ishte i friksuar, ai donte të vetë vritej. Pasi Gjibrili i kaloi në përëndra dhe ai u zgjua me vargje të Kuranit në kokën e tij, Muhamedi u përpoq të hidhej nga maja e një shkëmbi, sepse mendonte se ai ishte i pushtuar prej demonëve dhe nuk donte që fisi i tij të tallej me të. Pra Muhamedi ishte i gatshëm të vdiste, përpara se të dëgjonte njerëzit duke e tallur. Më vonë, kur Muhamedi u bind se ishte profet dhe kur vizitat e Gjibrilit bëheshin më të ralla, Muhamedi u përpoq përsëri që të vetë vritej, sepse mendonte se Gjibrili e kishte braktisur. Pra Gjibrilit i duhej që të shfaqej dhe ta largonte Muhamedin prej buzës së shkëmbit. Me sa duket Muhamedi ka qenë një njeri me shumë probleme dhe me një psikik shumë të brisht. Nuk është për t'u habitur se shpalljet që ai merrte i kujtonin vazhdimisht atij dhe kritikëve të tij se ai nuk ishte i çmendur. Në surën El Araf, në surën 7 në vargu 184 lexojmë: A nuk menduan ata se ai bashkëkohaniku i tyre nuk ka farë çmendurie, ai është vetëm qortues i hapët. Në surën Muminun, në surën 23, në vargun 70 lexojmë: Apo mos thanë për të se është i çmendur. Jo, por ai ka ardhur me të vërtetën, e shumica e tyre e urren të vërtetën. Në surën Sebe, në surën 34, në vargun 46 lexojmë: Thuaj, unë ju këshilloj vetëm me një gjë, për hir të Allahut të angazhoheni sinqerisht 2 nga 2 ose 1 nga 1, e pastaj të mendoni thellë se shoku juaj nuk ka ndonjë çmendje. Ai nuk është tjetër vetëm që t'ju tërheq vërejtjen për një dënim të ashpër. Në surën e Safat, në surën 37, në vargjet 35 dhe 36 lexojmë: Për arsye se kur u thuaj atyre, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, ata e mbanin veten lart dhe thoshin: A do t'i braktisim ne zotat tan për një poet të çmendur? Jo, por ai u solli të vërtetën dhe vërtetoi të dërguarit të parë. Në surën Etur, në surën 52, në vargun 29 lexojmë: Pra ti përkujto se me dhuntin e Zotit tënd ti nuk je asfaltor, as i çmendur. Në surën El Kalem, në surën 68, në vargun 2 lexojmë: Ti me dhuratën e Zotit tënd nuk je i çmendur. Në surën e Tekvir, në surën 82, në vargun 22 lexojmë: Nuk është i marrë shoku juaj. Mos harroni se këto vargje janë shpallur për recitim. Pra, muslimanët prej kohës së Muhamedit dhe deri më sot i recitojnë këto vargje për të treguar se Muhamedi ishte plotësisht i arsyeshëm. Me sa duket Muhamedi nuk e kuptoi asnjëherë se sa më shumë që njerëzve t'u thuash se nuk je i çmendur, dhe sa më shumë që t'u kërkosh që ata të thonë se ti nuk je i çmendur, dukesh shumë më i çmendur. Sepse njerëzit normal nuk kanë nevojë që të dalin e të thonë: Unë nuk jam i çmendur, unë nuk jam i çmendur. Njerëzit normal nuk kanë nevojë që t'u tregojnë të tjerëve se nuk janë të çmendur dhe t'u thonë atyre: Unë dua që të gjithë ju të mësoni përmendësh dhe të recitoni këto vargje, duke thënë se unë nuk jam i çmendur. Pra, më vjen keq për ju musliman, por profeti juaj duket vërtet, por vërtet i çmendur. Islami është një fe që rrjedh prej pasigurisë dhe problemeve emocionale të një tregtari karvanësh të shekullit të 7, të paqëndrueshëm mendërisht dhe vetvrasës. Mendoni pak për sa tham më sipër. Muhamedi nuk mund të duronte idenë që njerëzit të talleshin me të. Dhe surprizë, në Islam dënimi nëse tallesh me Muhamedin është vdekja. Madje dhe sot, të vizatosh një karikaturë të Muhamedit mund t'ju vras. Muhamedi tmerroi prej refuzimit. Ai më mirë të vdiste se sa të refuzohej prej fisit të tij. Ai më mirë të vdiste se sa të shpërfillej prej Gjibrilit. Dhe nuk është për t'u habitur se përfundimisht fisi i tij u detyrua me 10.000 shpata në fyt që ta pranonte atë si profet. Largimi nga Islami edhe sot dhe kësaj dite të dënon me vdekje. Ju nuk mund të mos e pranoni Muhamedin edhe nëse dëshironi ta bëni këtë gjë. Dhe Muhamedi u bë në Islam qenia njerëzore më e rëndësishme e të gjithë historisë. Aq i rëndësishëm u bë Muhamedi sa që edhe Gjibrili nuk mund ta shpërfillte. Në ditët tona, më shumë se 1 miliard musliman kalojnë një pjesë trënditëse të jetës së tyre duke e mbuluar Muhamedin me lëvdata dhe bekime.
14 shekuj pas vdekjes së tij, ndjekësit e tij i japin akoma atij aprovimin dhe vëmendjen që ai kishte dëshiruar, pa e kuptuar se qëllimi i fesë që ai shpiku ishte që ta ndalonte atë të mos kryente vetvrasje. Është ironik fakti se feja që kishte për qëllim që të ruante jetën e Muhamedit në fund e vrau atë. Nëse ju përqen të dini se si vdiq Muhamedi, mund t'ju them se ai u helmua nga një grua izraelite, të cilës muslimanët i kishin vrarë familjen. Pjesa më e keqe e gjithë kësaj historie është fakti se miliona njerëz janë vrarë në emër të kësaj feje që kishte për qëllim mbrojtjen e jetës të një njeriu të vetëm. Dhe njerëzit vazhdojnë të vriten çdo ditë vetëm për shkak të Muhamedit, i cili kishte nevojë që të ndihej i rëndësishëm. Kjo është një nga arsyet e shumta që Muhamedi është personi i fundit që unë do ta quaja shembull i mrekullueshëm i sjelljes.